Ende as një gjurë me dy peshkatarëve të zhdukur që të dielën pas dite në urat e gjirit të lalëzit në Durrës. Ekipet e kërkim shpëtimit kanë arritur të gjejnë varkën, por ende jo peshkatarët. Ndërkohë, në operacionin e kërkim shpëtimit janë përfshirë edhe të tjera mjetet detare, duke zgjeruar në këtë mënyrë sipërfaqen e detit, e cila është duke u kontrolluar. Krahas mjeteve të vogla të rojes bregdetare dhe të policisë së kufirit dhe migracionit, të cilat janë përqendruar në ujërat pranë brigjeve, pjesë e operacionit janë bërë edhe dy motovedetat më të mëdha që disponon forcat detare, anijet Lisus dhe Iliria. Ministria e Mbrojtjes përmes një njoftimi të lëshuar ka bërë të ditur se njëra nga anijet është duke kërkuar në ujërat e gjirit të Lalzit, ndërsa tjetra është zhvendosur në gjirin e Durrësit. Zgjerimi i sipërfaqes së kërkimit është kryer për shkak të motit të keq me erë dhe dallg, i cili mendohet të ketë shtyrë peshkatarët edhe më larg se sa gjiri i Lalzit. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, varka u gjet afër 5 milje larg vendit nga ku peshkatarët kishin dalë në det. Dy peshkatarët amator, Avni Shahinaj dhe Bekim Meçinaj, kishin dalë në det me një varkë të vogël pas ditën e së dielës në zonën e gjirit të Lalzit në sektorin Rinia. Alarmi u dha nga familjarët e tyre pasi ata nuk kishin kthyer në breg, ndërkohë që nuk kishin me vete asnjë lloj mjeti komunikimi. Pjesë e operacionit të kërkimit janë bërë edhe një ekip zhytësisht të forcave Renea, të policisë së shtetit dhe një helikopter i forcave ajrore.